kam shef, na im shef gjunat, na im shef neve. Që kjo është puna një nimet prej nimetave të mëdhoja që Zotin në ka dhon afat, në ka dhon kohë. Edhe gjunat shire Samir në folmi në med veti, une juve ju kalzoj ders edhe ju u përshëndet një med veti, mozot Allah me paskonën, Zotin mi paslonën që gjunahët që i kemi na, që i kam une, ose i kini dhe ju, që ju vene era gjunat i vene dikuj, sun kishmi me netën njoni nga tjetrit pi erës keqe. Ishmi bërë zin me zveti, me paslon Zotin që ti din gjunat e njoni tjetrit, ama hisun ishmi bo, as me gruje sun kishmi nejtën trush, as me babën trush sun kishe nejtën, se Allah në Kurani Kerim, Allah në hadis kutsi, i ka thonë Muhammed Mustafas, ja Resul Allah, kalzoj birit adebit, kalzoj muslimanit, inni a alemu, ma bihi, un e di, dhe kam një huri, në gjunat e ati, po ta dije se ja kam bulu, me ja dit baba vet çfarë gjunah e ban aj, baba vet kishte me thonë nuk kanë gjali e mpisot muki. O, biri ademit, dije se ti di këtë gjunat, që të thotë zoti, me ti dit baba jot sa ti di unë e gjunat ti, baba jot kishte me shkujt nga zet nesit, pisot mo une pikti mo nuk kanë gjali e muki. O, biri ademit, me ti dit bashkëshor që a gjunat, sa gjunat e ki e tëj, ajo me njëherë kishte me thirë gjematin me unda për ti, sënë kishte duru sa gjunat e ki e, unë e ti kam bulu, o biri ademit, o musliman, ti kam bulu këtë gjunat, edhe pse ti kam bulu gjunat, që të njerëzit kesh muhabet, doj njerëzit, pa ju me mi dit mu gjunat, ju s'kishim arë në mgu, mu hiq, me ja dit unë e juve gjunat, unë e kishim e thonë, kuj mi kalzu, cilit mi kalzu, që atin vea, le për i zatë zotë, ja jasë mu jatin për, pa na nuk i dimi, as ju s'mi dini mu gjunat e mjesë, edhe unë kam gjunat, nuk jam me lache, edhe ju kini gjunat, edhe ju s'jeni me lache, ne imi njerët që gabojmë, bojmë gjunahe, pa elhamdulillah që Zoti na i kam bulu këta gjunahe, na i kam bulu këta gjunahe, dhe nuk na i shplon, për deri sa ne nuk e meritojmë me na i shplu gjunahe.